Qeveria e Kosovës nuk i jep rëndësi draft statutit propozuar nga Bashkimi Evropian për asociacionin të prezentuar në 2023-in. Një këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti tha Kosova pres se dokumenti mund të merrte karakter detyrues vetëm nëse Serbia do të kishte pranuar që të nënshkruajë marrëveshja baze Brukselit dhe aneksi i Ohrit të dakordsuara po vitin e kaluar. Jeton Zulfaj thotë se draft statuti i asociacionit i hartuar nga BE-ja ka mbetur si një propozim. Vitin e kaluar ju mbani mend që me 26 tetor u pat ofruar nga kryeministrit që të nënshkruhet marrëveshja në mënyrë që draftin të cilin ata e kanë propozuar të mund të merrte edhe epitetin e një obligimi pastaj që do të kthehej për Kosovën. Mirë po, Serbia refuzoi të nënshkruaj. Dhe qëndrimi i kryeministrit që e dini për njerë ka qenë që pa nënshkrim nuk ka pranim. Rrjedhimisht, kur Serbia ka refuzuar ta nënshkruaj, ajo nuk i ka pranuar. Zulfaj akuzon Serbin për destruktivitet në dialog dhe mos zbatim të marrëveshjeve dhe pret qasje të re në proces nga Bashkimi Evropian për normalizimin e raporteve mes dy vendeve, edhe pse për momentin nuk janë planifikuar takimet e nivelit të lartë në Bruxelles.